Ish presidenti i Iranit Akbar Hashemi Rafsanjani ka humbur postin kyç të drejtuesit të asamblesë së ekspertëve, një organ shtetëror i cili zgjedh udhëheqësin suprem, mbi kyçur aktivitetet e tij dhe ka pushtet ta largojë atë. Rafsanjani e mbante këtë post që prej 4 vjetësh. Largimi i tij nga detyra erdhi pasi radikalët e kritikuan se ishte tepër i afërt me reformatorët e opozitës. Rafsanjani është zëvendësuar në detyrë nga kleriku konservator Ayatollahu Mohamed Reza Mahdavi Khan. Rafsanjani kishte kritikuar shtypjen e protestave të opozitës pasri zgjedhjes së kontestuar të presidentit Mahmud Ahmadinejad në vitin 2009. Pas largimit nga ky post, ai deklaroi se nuk do t'i kundërvijej zëvendësuesit të tij, pasi ajo që ka rëndësi është të shmangen debatet, të mos dëmtohen institucionet e shenjta dhe të ruhet uniteti në vend në një kohë që ndasit po bëhen shumë shqetësuese.